ende ka shpresë, është një koncert bamirësie i cili është organizuar vetëm disa ditë më përpara nga studentët e mjekësisë dhe një iniciativë që lindi nga grupimi i vogël Med Talent. Do ta le këtu si informacion sepse të zëruar do ta marrim këto momente nga dy studentë mjekësisë, Arbi Mulhaxhia, student i vitit të 5 për mjekësi dhe Olta Sheu, student e vitit të 2. Mirëmëngjes. Dhe mirë se erdhët për gëzime për nismën. Mirëmëngjes, shumë faleminderit për ftesën. Merë shumë konotacion shumë të madh pozitiv kur një koncert të tillë bamirësi organizojnë studentë të mjekësisë. Si lindi ideja? Ok, atëherë po e nisun, duke qenë se kam qenë iniciatori i komplet kësa ideje. Në fakt, ne në vitin 2018 kemi organizuar një koncert të tillë të ngjashëm me të njëjtën kauzë, ku atëherë u bë për të ndihmuar një vajzë që vuante nga talasemia major, një smundje tjetër hematologjike. Ndërsa smundje e gjakut, po, për ata që nuk po, na kuptojnë me termat mjekësor. Okay, po. Edhe ndërsa këtë vit, duke qenë se ne krijuam Med Talent, që duhet të thënë që është krijuar në ditën e rinisë dhe është një komunitet i studentëve të mjekësisë, i cili bën bashkë studentët me talente dhe pasione të ndryshme. Dhe ne këtë radhë vendosëm që këtë koncertin mos të përfshim vetëm performancat e artistëve, por të japim mundësi dhe studentëve të mjekësisë të talentuar të performojnë. Dhe në këtë mënyrë, si thuash, lindi koncerti ende ka shpres, i cili u zhvillua ditën e mërkurë dhe gjithë të ardhurat që u mdodhën shkuan për tre familje, fëmijët të cilve vuajnë nga smundje hematologjike që janë leukoza akute limfoblastike dhe aplazia medulare. Si e gjete veten në këtë projekt? Duke qenë se Arbi është një nga iniciatorët, po themi Olta, si e gjete veten aty? Unë në fakt me Arbin jemi njohur që prej 2 vitesh tashmë edhe më ftoi që të bëjmë pjesë me Talent. Unë jam angazhuar si kryetare e klubit të muzikës dhe për sa i përket koncertit të bamirësisë, unë isha përgjegjëse për të përgatitur studentët e tjerë të klubit të muzikës, edhe që të paraqitim disa performanca muzikore që do të performonin krah këtyre artistëve që ishin të ftuar. Edhe, si që thash, jam angazhuar në klubin e muzikës edhe kemi krijuar një komunitet me të cilët një komunitet me student mjekësis të cilët përveç pasionit për mjekësin, që si sigurisht është edhe profesionin i cilin do të na bëj koleg në të ardhme, na bashkon edhe muzika, pra është një gjuhë e përbashkët midis nesh. Cilat ishin talentet që spikatën më shumë nga studentët e mjekësisë në këtë koncert bamirësie? Po, unë po flas për pjesën jo të muzikës, duke qenë se pjesa e drejtime, po, po, jo vetëm muzikë. Po, po. Do me thënë, ne u organizuam... Cilat ishin disiplinat e tjera? Po, ne u organizuam në këtë formë. Grupi edukimit mjekësor përgatiti një video si arruese se cilat për patologjit nga cilat të vuanin fëmijët që do të ndihmonin. Që do të ndihmonin. Po, shumë ide e bukur. Më pas, grupi i interpretimit bëri një pjesë nga pallati 176 dhe ishte shumë e bukur. Studentët u organizuan dhe madje duke qenë se gjithë ky organizim u bë për vetëm 2 javë, edhe në fillim provat me thënë drejtën ka nisur në Zoom. Sa interesante. Po, dhe pastaj vazhduan te godinat e fakultetit. Me tavolinën se keni bërë online, jeni po, në po. Pastaj provat vazhduan godinën e fakultetit mjekësisë për të kaluar pastaj në skenë. Ndërsa grupi muzikës... Po, do të thaj për klubin e muzikës, ne jemi takuar që në janar të këti viti, edhe jemi mbledhur shumë shpesh, takimet më së shumë të janë bërë në ambjentet e fakultetet të mjekësis, por kemi bërë takime në ambjentet të ndryshme, ku kemi patur mundësin që të shfrytëzojmë edhe instrumentat muzikor, duke qenë se klubi muzikës pa instrumenta muzikor në fund të ditës ka kuptim. Edhe kemi komunikuar edhe me një zysh muzike, e cila na ka ndikur vazhdimisht në provat që kemi bërë, edhe me qëllim që atë performanca që do bësh të ishin sa më profesionale, sa të mundeshim, sepse normalisht ne student mjekësisë jemi, nuk është se të pretendonin të bëjmë diçka justifikueshme, patjetër, është një talent i cili vjet po themi në funksion. Cilët ishin këngëtarët performues, profesionistë në këtë aktivitet dhe sa e lehtë ishte t'i kontaktonit? Ok, po. Në fakt, unë e kisha një eksperiencë më përpara me artistët që kisha kontaktuar, po vendosa që në këtë koncert, duke qenë se ishe një iniciativë e re, një iniciativë rinore, të ftonim disa nga artistët që janë më të ri edhe janë më afër të rinjve. Kështu që ne vendosim që prezantimin, po në të njëjtën kohë dhe performimin e dy këngëve, t'ja besonim Engjina Sufit,
cilën e përshëndesim dhe falenderojmë. Artistë tjerë të ftuar pastaj ishin Sardis Trugaj, Killua, Sheila Haxhiraj, Michelle Arapo, që është gjithashtu dhe mikesha ime dhe gjerasin të falenderoj. Gjithashtu kishim Lindi dhe Venerën, do me thënë, si tu ashtë ishe një... Emra që janë shumë afër të rinjve, dhe kjo është gjë shumë e mirë. Ne këtë, do me thënë, këtë ide kishim dhe besoj që ja rritëm apo. Kur keni shkuar dhe keni prezentuar projektin dhe keni thënë që ju duam për një koncert bamirësie, si kanë reaguar, sepse kur flitet, kur bëhet fjalë për bamirësie, që më te për fëmijë në Mosgaboj, shkuan donacionet, ndjeshmëria është shumë e lartë. E vërtet. Po në fakt, përveç ndjeshmërisë e lartë, është edhe pjesa e mosbesimit. Vërtet? Sepse kishte edhe nga ata menaxherë artistës që na thanë që, okej, po si do na e vërtetoni ju neve që këto të ardhura shkojnë për bamirësi. Në përmjet një fature financiare bankare, shumë lehtë. Po, do më thënë, kjo ishte përgjigja ime, por është ideja që jetojmë, do më thënë, në një periudhë ku mblidhen shumë fonde, nuk dihet se ku çohen dhe kur bëhet fjalë për kauza të tilla, gjithmonë ka një ndjenjë mosbesimi. Sa ju kanë mbështetur pedagogët tuaj? Sepse besoj do keni lënë një orë leksioni, seminari që ju është dashur të lëvizni, seminarit janë shumë të rëndësishme, ose jeni detyruar të ndaheni në pjesë për të arritur dhe seminarin edhe këtë tjetër. E vërtet. Dua të di pak këto pra paskenat. Okej, po. Në fakt për paskenat kanë qenë shumë bukura, duke qenë se jemi organizuar për 2 javë dhe ne një ditë përpara, domethënë, ne pyesnim njëri tjetrin kur ke mësim ti, kur je i lirë ti, cilat janë oraret boshe. Sepse janë nga të gjitha ndjesë ndërpres, nga të gjitha vitet e universitetit. Fakulteti, do me thënë, grupi i me talent përfshin student nga viti parë deri në vitin e 5, duke qenë se viti 6 ka jo diplomimin, jo licencën, kanë halë tjera. Ka halë shumë të mëdha. Që ishtoj dhe gjermanishtja. Se kanë, ka lënë me zgjedhje gjermanishtja, jo, po e bëjnë... Jo, po e bëjnë sepse i duhet. Nëse të preferojnë, ju nuk do ikni në Gjermani pasi të mbaroni studimet, besoj. Tani, unë kursin po e bëj. Ja, kjo është, ta dëgjosh është e dhimbshme, po të shpresojmë që të ndryshoj situata, sepse shumë mjek po largohen. Është tempi i heqim. Ndalemi të gjërat e bukura. Tani, ne normalisht këtë idenë ja thamë dhe pedagogëve, madje disa prej tyre dhe i kishim të ftuar, i dërguam dhe ftesa, disa nga pedagogët që na kanë mbështetur që në fillim me këtë iniciativën tonë me talent, dhe kanë ardhur në aktivitetet tona, sepse, si thua, ky ishte një aktivitet që ne vendosëm ta bënim si përmbyllës për këtë vit akademik, sepse kemi bërë dhe aktivitetet e tjera. Edhe, mund t'i përmendim disa nga emrat? Okej. Atëherë, profesor mentor Petrelën, e kishim të ftuar, kishim ftuar profesor Ilir Ali Mehmetin, që është dhe zëvendës dekan i fakultetit mjekësisë. Edhe një mik i studios tonë gjithashtu. Okej. Kishim ftuar gjithashtu dhe profesor Piro Papariston, dhe kishim ftuar dhe doktoresh Alma Cilin, një profesor shumë dashur për ne, për mua, se Olta akoma nuk i ka dhënë. Olta në vitin e 5 do t'i jap edhe ato dhe do të përqej po aq shumë, e sigurt për këtë. Kështu që, si thua, këto ishin disa nga pedagogët që ne na mbështetën, dhe nuk na mbështetën vetëm duke na dhënë leje për mësimin, por na mbështetën edhe duke ardhur në koncert, edhe duke na ndihmuar që ta promovonim sa më shumë si iniciativë. Po lekët si umblodhen? Po, për para pyetjes time, të lutem. Okej, jo, ndër atë që përveç mbështetjes së pedagogëve, kemi pasur edhe mbështetjen e miqve tanë, që nuk kanë qenë pjesë e fakultetit të mjekësisë, edhe cilët të treguan mbështetjen e tyre duke ardhur në koncert, edhe ishte gjë e bukur sepse thanë, okej, kuptuan që nxënësit e mjekësisë nuk dikan vetëm të mësokan. Edhe ishte shumë gjë e bukur. Se është ideja që kur je student mjekësi e gjithkohës vetëm me libra, po e njëjtë edhe me studentët e tjerë që kanë degëve të tjera. Kjo është më specifike sepse lidhet me shëndetin. Si u mblodhën ta ardhurat, ishin biletat me pagesë, si funksionoi kjo pjesa financiare dhe më pastaj ditën që unë ka folur me ju, keni qenë në bankë për të derdhur në llogari lekët e fituara për kauzën, për skuar në destinacion. Si ishte Olta, nëse mund të pyes? Besoj se Olta është ndjeni patjetër. Po, patjetër, ne jemi transparente. Po, normal. Kjo se me talent është i organizuar në disa, domethënë, u morën me koncertin u morën disa prej nesh. E kuptoj, patjetër. Vendosëm që të ndanim detyrat, po. Edhe për të ardhur në koncert duhet që të paguash një biletë, e cila kishte një çmim simbolik, mund ta them 5000 lekë të vjetra.
të vjetra, dhe me thënë. 500 lektorin. 500 lektorin, ja, po. Edhe u angazhuam të ndanim numër të caktuar biletash, të cilat mund të shpërndarin të miqtana, ose të ato që ishin të interesuar të vinin. Edhe kështu, pastaj, në fund të koncertit, u mbledhëm të gjithë bashkë dhe dërzuam të ardhura që kishim marrë nga biletat që ne kishim shitur të këta miqtan, cilat vendosën të bashkojshin koncertit. Cili është projekti radhës? Okay, se zbëse se do ndaleni këtu, po ka rezultuar me sukses ky që sa po për cilin, ndërko duat të, për para kësaj duat të di reagimi familjarve kur shkruan lekët, cili ishte? Ok, në fakt, duke qenë se unë isha ai që i depozitova lekët në llogaritë bankare, kemi marrë mesazhe shumë prekse, me thënë të drejtën, ku na falenderoni, na uroni çdo të mirë. Në fakt, ishte diçka shumë e vogël nga ana jonë, duke qenë se për secilën familje shkuan nga 46.000 lekë të reja, do të thënë 460.000 lekë të vjetra, duke qenë se ai që ishte mundësia e mbledhjes, patjetër që do doni më shumë, megjithatë kaq arritëm. Ndonjëherë për një vlerë fare të vogël ngelet pa kryer diçka, kështu që edhe ajo ka vendin e vet. Ne madje sepse në fillim fare kur zgjodhëm rastet, ishim në diskutim gjatë gjithë kohës me stafin mjekësor, me mjeket pediatre, hematologe që kujdesen çdo ditë për këta fëmijë. Edhe ne në fillim ishim me idenë që të ndihmonim vetëm një rast. Po pastaj mjekët na thanë që sado pak për ata ka shumë vlerë. Kështu që ne aty pastaj vendosëm që të ndihmonim këto tre raste që i zgjodhëm bashkëpunim ata. Ndërkohë, për të ndalur tek aktiviteti i radhës, keni menduar diçka? Po, ne në fakt tani na nis sezoni i provimeve. Pas përfundimit provimeve keni kohë? Po, pas ne i përfundojmë provimet në fund të korrikut. Kështu që kemi vetëm një muaj gusht që e kemi si thua të lirë. Dhe pastaj po besoj që nga fundi i gushtit, fillimi i shtatorit, ne po mendojmë që të organizojmë një shkollë verore, ku do të ftojmë disa nga mjekët edhe shqiptarë që punojnë normalisht këtu, po që punojnë edhe jashtë vendit, për ndarë eksperiencat dhe njohuritë e tyre me studentët e fakultetit mjekësisë. Edhe kjo është ide shumë e bukur, ide shumë e mirë. Të ardhmen, unë i pyeta pak jashtë kamerave, po dua edhe ta di. Olta, ku e shikon specializante në cilin drejtim? Unë në fakt, duke qenë se jam ende në vitë dytë, nuk e kam të ndarë mendjen, por që, sepse jam e bindur që do ndryshoj shumë me kalimin e vitit. Vërtet? Ndodhet në mjekësi kështu? Kur hynë në mjekësi e me tjetër qëllim, objektiv, pastaj kur përfundon vitë 6, va, jam komplet e objektiv tjetër, që nuk e kam vendosur ende, por që është diçka që mendoj të më përshtatet mua, nuk e di. Diçka larg bisturisë, larg. Ai, e larg bisturisë, të duhet diet. Do të thoni më shumë tek pjesa tjetër, ndoshta dermatologe për shumë? Po, diçka e tillë. Do të ishte vetëm për të parë, nuk e di. Është më larg bisturisë. Dermatologjia është dega më e preferuar e vajzave. Mjeksi. E di pse ndodh? E di. Sepse është një trajtë, do të thënë, është ti specializohesh për një gjë shumë të bukur që rreth parë i shërben vetes shumë mirë. Dhe pastaj edhe gjithë të tjerë. Ndërkohë, po për ty Arbin? Okej, unë fakt përpara se ta them, duaj që të bëj një sjarim për njerëzit që na ndjekin, sepse nuk besoj që e kanë shumë idenë se si funksionon fakulteti mjekësisë. Janë 3 vitet e para paraklinike ku ne mësojmë bazat, si thua, të mjekësisë dhe pastaj. Ne nuk jemi, po që e kemi pasur pasion për shumë lidhim. Okej. Okej. Jo, për ta lidhur pak edhe më atë që ta Olta. Patjetër, ka të drejtë Olta, që është e pavendosur. Duke qenë se është viti i dytë dhe pastaj 3 vitet e dyta është pjesa klinike ku bën çdo cikël, specialiteti bëhet sipas koziatjes së caktuar. Kështu që duke zhvilluar këto cikle, studentët e mjekësisë arrin të gjejnë veten dhe pasionin ku janë më mirë. Po, këtë doja të thoja. Dhe në fund pastaj mund zgjedhësh që të bësh ose mjek laboratori ose të bësh mjek klinicist. Ose të bësh kirurg, ku Olta nuk e gjen veten. Më duket se ti je te kjo pjesa e fundit, me ç'po kuptoj? Po, un jam midis kirurgut dhe mjekut klinicist, megjithatë dhe alë të ardhmes. Ndodh që ndonjëherë në mjekësi nuk realizohen dëshirat, nuk kap ndoshta kuotën e pikëve kur bën provimin për të kaluar në një tjetër nivel specializimi?
Po, besoj që edhe kjo ndodh, megjithatë un kam dëgjuar dhe raste edhe të pedagogëve tan, po bëhet fjalë përpara ka qenë një periudhë tjetër. Ndryshonte mënyra e konkurimit patjetër. Ndryshonte mënyra e konkurimit, jo duhet kishe njëje, jo me parti, nuk e di, kanë qenë këto gjëra. Tani është shumë e drejtë. Tani, okay, është më e drejtë se atëherë, edhe ka pasur dhe raste për shembull, mjek që sot bën një specialitet komplet tjetër nga ajo çka dëshironin. Megjithatë ndonjëherë jetës nuk i bëhet, jetës që të merr. Unë ju falenderoj shumë që ishit në studio, ju përgëzoj edhe një herë për nismën qendërore, sadopak e vogël vlera monetare në fund, ideja dhe qëllimi është për të përgëzuar dhe shumë i mirë. Ju pres sa herë të keni tilla projekte që lidhen me mjekësinë, por edhe me bamirësinë, sepse mjekësia automatikisht lidhet me shëndetin, të lidh vetvetiu me shpëtimin e jetës edhe me burimin e shpresës, pse jo. Faleminderit. Po shumë faleminderit ju për ftesën. Në fakt ne nëpërmjet këtij projekti donim thonim që përveç atij mesazhit që përmendi Olta, që studentët e mjekësisë nuk dinë vetëm të mësojnë, donim thonim që tek mjekët e rinë ekziston ndjenja e humanizmit. E vërtetë është kjo. Kështu që ju lumt edhe ju përgëzoj edhe një herë. Shumë faleminderit. Faleminderit juve.